me shumë të drejtë ju dhe bët shumë mirë, në bazë nenit 64, më tërhoqët vëmendjen mua, se unë përdora, si pas të neni, një gjuhë jo të hishme. Dhe bët shumë mirë, madje ju kërkoj dhe ndjes. Por, do ishte e drejtë që të njëjtin standard ta përdorni dhe për mazhorancën. Tha një fjalë shumë më të rëndë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe as nuk ja tërhoqet vëmendjen. Dhe nuk është hera e parë, bëri dhe sot në mëngjes. Teneni nuk thot vetëm po ju sulmuan ju, vetëm po ju than ju. Unë po e them, bëhet shumë mirë që më tërhoqet vëmendjen mua. Po mbani të njëjtin standard. Dhe fjala për procedurë, si pas kësaj rregullore, unë s'di tjetër, jepet me njëherë, jo se ketë diskutim apo s'ketë diskutim. Pra në qoftë se do zbatojmë rregulloren, ju lutem zbatojeni njësoj për gjithë. Kaq kisha për procedurë. Tani, po diskutojmë në parlament, sikur jemi në një parlament normal. A janë të vërteta apo s'janë të vërteta akuzat tona? Kjo është pyetja që bën qytetarët shqiptar, dhe unë nuk shoh ndonjë nga ju këtu të çohet dhe thotë që opozita i ka të pa baza akuzat, qoftë për Belinda Ballukun dhe qoftë për gjitha tjerat. Tani, me qenë se s'ju mjaftojnë këto të Belindës, po dalim tek Akshi, se këtu vjedhjet nuk kanë fund. Akshi zonjë, vetë kryeministri juaj, i këtij grupi parlamentar, i ka bërë thirrje ministres brendshme që gjendja civile, sistemi i gjendjes civile nuk funksionon. Nuk e kemi thënë ne, e ka thënë kryeministri juaj, Edi Rama. Tani, Akshi ndërkohë ka marrë plot 8 milion euro pikërisht për këtë sistem. Që Edi Rama thot, ky sistem nuk funksionon. Tani, Edi Rama po gënjen, kush është përgjegjës për këto 8 milion euro? Por ku i disburzoni ju këto para? Nga i merrni, nga i çoni? Si i çoni? A bëni një kriter? A keni një përllogaritje? 8 milion euro mbase shumë për ju më të duken në pak. Po shqiptarëve u duken shumë. Tani se këtu s'kemi as ministra, as nuk vinë, nuk diskutojnë, kryeministri jo, ka punë tjera, po ta kishte thrit Sinaloa vinte, për interpelancë nuk vjen. Po ta thrasi Sinaloa vjen. Së dyti, në gjithë diskursin që u bë sot këtu, nuk kam dëgjuar asnjë koleg të Partisë Socialiste, pavarësisht se ka nga ata që kanë qenë dhe ministrat brendshëm, të flasin për çështjen e sigurisë në vend. Në 2 javë, në Shqipëri ka ndrodhur 3 atentate. Përfshirë këtu një atentat i ndodhur në aeroport, zona më e sigurt e vendit. Mbrohet nga shërbimi informativ, nga garda, nga policia e shtetit, dhe për 1 orë e gjys nuk gjeje dot një efektiv policie në një rreze prej 10 kilometrash. 1 orë e gjys patën mundësi atentatorët të bënin gjithçka edhe të fshiheshin. Dhe më pas diqnin dhe makinën. Të gjitha ata policë që ne i shikojmë në aksionet jashtëzakonshme për të kap monopatinat, nuk i gjenim te kjo pjesa atentatit, që atë ditë kishte dhe më shumë masa sigurie sepse po kalonte një delegacion i huaj, i cili u shkëmbye me atentatorët. Së dyti, jo më vonë se 1 javë ndodh një atentat tjetër në Lushnjë. Dhe ne nuk shohim ndonjë përgjegjësi. Keni qenë ju që Gledis Nanon e keni hequr sepse ndodhi një atentat, apo jo? Ju e keni hequr. Po këtë Ilir Prodën, pse nuk e largoni ju? Të cilit i ndodhin 3 atentate për 2 javë. E vërteta është që ju s'keni fuqi ta largoni Ilir Prodën. Sepse Ilir Proda përfaqëson shefat e juaj të vërtet, ata të cilët ju sjellin ju realisht në pushtet, që janë krimi organizuar. Ju jeni e vetmja qeveri e cila ka koordinator për krimin organizuar. Këtë nuk e themi ne. E thot deputeti juaj, ministri juaj, zëvendës kryeministri juaj, Arben Ahmetaj. Se keni mohuar kur këtë individ që quhet Ergys Agasi, që është koordinator i krimit organizuar.
Gjithashtu, një pyetje ngrihet për inkriminimin e institucioneve të shtetit. A është e vërtet, zotërit nderuar, që në pjesën më të madhe të atentateve, marrim dhe rastin e fundit në aeroport, efektiv të niveleve të larta të policisë shtetit dalin të përfshirë? A keni marrë ndonjë mas ju për këtë çështje? Jo. A bëhet një hetim që si ka mundësi që as shërbimi informativ, që as policia e shtetit, që as kush nuk kishte dhëna dhe nuk kishte informacion për ngjarjen në aeroport? Asnjë. Çfarë fakton kjo? Kjo nuk fakton thjesht një akuzë tonë. Kjo fakton dramën tonë, që jemi kthyer në një narkoshtet. Askush nga kolegët e opozitës nuk ka qejf të thotë vendit narkoshtet. Por do të ishte krim ndaj shtetit nëse ne nuk e denoncojmë që vendi po kthehet dhe është kthyer në narkoshtet. E vërteta është që sillnit këtu nga ata të huaj që zbukuronin vjedhjet e juaja, siç ishte zonja që u mora ditë në arrest. Ndërkohë që këtu bëhesh e nami. Unë nuk shoh asnjë koleg të Partisë Socialiste të mohoj këto akuza. Dhe qa është më keq, unë nuk shoh as qeverin të punoj apo të tentoj të bëj sikur po punon për të hetuar se çfarë po ndodh me krimin e organizuar në Shqipëri dhe si ka mundësi që ky vend që po largohen pafundësisht njerëz, që ky vend i cili është sot në një skëterr ekonomik ka një zhvillim të jashtëzakonshëm në kulla dhe agjenci imobiliare. Agjenci imobiliare të cilat i promovon edhe vetë kryeministri, që deklarojnë që do blejnë pasuri pa fund në përkulla që kushton 6.000 euro metri katror. Po gjithë këto investime për këto kulla, me bizneze dhe kompani që deklarojnë se kanë rreth 50.000 euro apo 60.000 euro në buxhet, si ngrihen? Dhe mos harrojmë që jeni ju që keni votuar një ligj apostafat që ta ketë vetëm Edi Rama në dorë se kujt do t'ja japi kullën. Nuk i ka Bashkia e Tiranës. Kullat i ka kryeministri. A është e vërtet që raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit deklaron se parat pastrohen në Shqipëri nëpërmjet dërtimit? A është e vërtet që është një përgjim i Ndragetës që kërkon të investojë 100 milion euro në ndërtim? A janë të vërteta këto apo jo? A është i vërtet raporti i prokurorisë belge dhe deklaratat e prokurorit belg që hetuan Toyota Yarisi në Belgjik, që në Shqipëri po pastrohen shuma marramendse parash? Po çfarë masash po merrni ju për këto? Masa për monopatina. Keni marrë çdo 19 vjeçar shoqërohet në polici se po lëviz me monopatina. Ndërsa këta kriminal që vrasin mes ditës dalin rrugëve si hyje Hollywoodi. Më shkruan dikush me të drejtë, më thotë që mirë me denoncimet, këto kështu janë, po çfarë do ishte ndryshe? Çfarë do ishte ndryshe sot në qoftë se ju nuk do t'ishit në pushtet? Dhe kjo është një vërtet që nuk e mohon dot askush, as socialisti më i epur nuk e kundërshton dot, është që sot nuk do kishim ne kriminal të cilët zgjedhin deputet. Sepse dikur deputetët në kohën e qeverisë Partisë Demokratike shkonin në burg. Çfarë bët kur erdhët pushtet? Ata që ne kishim futur në burg, i nxorën nga burgu, i futët në punë bashki. Ku ka ndodhur kjo? S'ka ndodhur kur. Dhe mi që i nxorët nga burgu tani i kapin aleatët ta ndërkombëtar dhe ju asjellin prapë këtu urdhro ku e keni. Prandaj, për ata që thonë çfarë do ishte ndryshe do ishin shumë gjëra, po mbi të gjitha, po të ishte Partia Demokratike, sot ato 400 milion euro të inceneratorëve do ishin në xhep shqiptarëve, 200 milion euro të tunazës do ishin në xhep shqiptarëve, ato 190 milion euro të tuneli Llogaras do ishin në xhep shqiptarëve, ato 100 miliona euro me Tigrin 1 e me Qukës Qafploç
shpre dhe jo në xhep të Edi Ramës. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Evis Kushi, të përgatitet zonja Ina Zhupa.